sot në Gjilan në organizim të Komitetit për Politikë dhe Financa është mbajtur dëgjimi par publik për kornizën afat mesme bugjetore, ku janë paraqitur orientimet bugjetore për 3 vitet e ardhshme, proces ky që do të zhvillohet edhe në për lokalitete për t'i marë kërkesat e qytetarëve. Abdyl Aliu, antari KPF-s dhe i kuvendit komunal, në cilësin e drejtuesit të dëgjimit publik, ka thënë se KABI është mekanizëm fillestar bugjetor, ku projektohen mundësit për zhvillim dhe pastaj orientohen si pas prioriteteve të cilat përsaktohen bashkërisht me qytetarët. Ai ka paralajmruar një cikël të gjerë të dëgjimeve publike në për lokalitete gjatë muajit gusht për para se bugjetit të dërgohet në kuvend komunal për miratim që pritet të bëhet në shtator. Sot është një debat, dhe më thonë një organizum për i KPF-s, ma vonë gjatë muajit gusht sigurisht se kena me organizu Komiteti për Politikë e Financa bashkë me drejtorinë, edhe kena me përpilu një agent të dëgjime bugjetore, të cilat kena me majtë në për lokalitete, në për shatra dhe në për lagje të qytetit, me i pa nevojët e tyre dhe me pa se sa mujna masaneje dhe me i fut në prioritete për vite në arshëm. Kjo, do më thonë, bëhat kretë edhe në shtator, mas kësa i punë, mas në dëgjime që kena me majtë në gosht, shtator kena me pasë në kuvend, propozim buxhetin për vitin 2019. Për ndryshe, Ziadin Maliqi, drejtor për buxhet, pasi ka sqaruar formulën sipas së cilës Ministria Financave përcakton buxhetin e një komune, me që kjo procedurë ende është e centralizuar, ka thënë se buxheti do të ketë një rritje të lehtë nga viti në vit. Në bazë të qarkores së parë buxhetore, Ministria Financave ka paraqitur në bazë formulave që i kanë atje, që për vitin 2019 të kemi një buxhet komuna e Gjilanit prej 25.509.000 euro paraqitur. Pastaj për vitin 2020 dhe 2021 kemi një rritje të lehtë. Kështu në 2020 26.370.000, kurse në vitin 2021 27.300.000 euro. Pjesa më e madhe e këtyre, si që dini, e këti buxheti shkon për paga dhe me ditje, pasi që këtu hynë pagat e administratës, pagat e arsimit, prej aty në parashkollor deri te arsimi i mesëm, shëndetësia primare dhe gjitha tjera, ku për vitin 2019 parashihet që të marrin pjesë pagat me dikun rreth 60% në buxhetin e përgjithshëm. Vitin 2017 57%, sepse me rritjen e buxhetit kjo veç mbjen, edhe do të thonë deri në vitin 2021 të binë në 57.4%. E për të hyrat vetanake, si pas Maliqit, do të rriten nga 4.4 milion në vitin 2019, në 4.6 milion në vitin 2010, përkatësisht në 4.7 milion në vitin 2011. Shpenzimet kanë tendencë rritje si rezultat i rritjes së shpenzimeve kapitale, ndërka që subvencionet do të kenë rënje. Maliqi ka thënë se pretendimet janë që subvencionet të zvoglohen gradualisht në dobi të shpenzimeve kapitale. Pjesëmarrësit në dëgjim publik i kanë paraqitur vërejtjet dhe mendimet e tyre për KABin 2019 dhe vlerësimet e hershme 2019-2021, duke kërkuar që investimet të bazohen në prioritetet kryesore, si që janë arsimi, shëndetësia e bujqësia, ndërkohë që janë shprehur të pakënaqur me zvoglimin e subvencioneve. Shaban Tërziu e Shadije Regjepi nga shoqëria civile kanë thënë se subvencionet nuk duhet të zvoglohen derisa nevojat dhe kërkesat janë në rritje. Kurse Nevzat Isufi nga Vetëvendosja ka thënë se buxheti duhet të ndahet sipas prioriteteve, ndërsa sipas tij kjo nuk vërehet se është respektuar te KABI sepse projeksioni buxhetor nuk korrespondon me nevojat. E Riza Abdyli nga PDK ka thënë se ndarja e buxhetit nuk është e drejtë, duke kërkuar që krahas arsimit dhe shëndetësisë prioritet t'i jepet edhe bujqësisë, e cila në këtë region përbën një resurs të rëndësishëm zhvillimor. Ndërkaq sa u përket investimeve kapitale, rritjen e planifikuar prej 23%, Abdyli e ka vlerësuar të pamjaftueshme në krahasim e nevojat për zhvillim. E Ibishi Bishi nga AAK ka pasur vërejtje të mjetet e planifikuara për shëndetësi prej 13% të buxhetit.
qytetit, duke thënë se kjo është e pamjaftueshme për një sektor që përballet me shumë vështërsi. Për të gjitha shqetësimet u përgjigj Ziadin Maliqi, drejtori për buxhet dhe financa në komunën e Gjilanit.